Energji pozitive të përcjellim se mbarum, jemi, po vdesim me luftra me gjatë. Kemi lajm pozitiv, edhe për pikrisht për atë lajm pozitiv do ta zhvillojmë një bisedë në studio. Kemi Msafir Gzim Aliun që është shkrimtar dhe ai ka bërë promovimin e librit Smundje dhe Perëndi. Mirëmëngjesi, do t'ja lirë. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesë. Faleminderit që keni ardhur. Sot do të bëhet përurimi i librit në librarinë Tukagjini. Në orën 19, e keni zgjedhur 30 qershorin për Smundje dhe Perëndi, që është romani juaj i radhës. Gzim, për çfarë flet romani, ta shpalosim pak. Trajtohet një varg temash në të vërtetë, është se që ka shpallur kur e ka botuar shtëpia botuese, ka të bëjë me trazimin shpirtëror, do të me humbjen e besimit, jo vetëm me Perëndi, por edhe një njeriu, në tjetrin, do të po edhe në veten. Ka të bëjë me familjen, transformimin e familjes, me fanatizmin, edhe një varg temash të tjera, kryesorët janë humbja e besimit dhe dashuria dhe xhelozia. Një individ, një burrë rreth të 30-tave, djali i ri, mund ta quash burri i ri, pasi ndodh diçka në familjen e tij, përpiqet të largohet nga një familje religjioze që përpiqet t'ia imponojë rregullat që trashëgohen. Mirë po kjo natyrisht nuk kalon pa trazime të mëdha. Jo vetëm karshi familjes, po karshi vetes dhe karshi të tjerëve. Mirë po ai, edhe pse largohet nga familja, është në kërkim të dashurisë, do të kërkim të jetës. Kështu takohet me një grua jashtëzakonisht bukur dhe dashurohen të mirë, po ajo ja vendos një kusht që për të martuar me të duhet të konvertohet në fejnë e saj. Po nuk duhet zbuloj më shumë për lexuesit. Ka formën nga presioni i një rrethi. Kalon një person në bukur e then, një presion tjetër, po thash nuk duhet elementin e befasista të prish për lexuesit. Sigurisht se unë të do zbulojnë më shumë elemente dy falësit. Dashuria thënë të gjitha barierat, lakon të gjitha barierat, shkelbon të gjitha barierat dhe triumfon në fund. E vërtejt, po nga njerë kufi është kufi i hudhë mes dashuris dhe obsesionit. Dhe shpesh njerëzit nuk arrin të kuptojnë cila është dashuri. Dashuria kryon qëtësi, obsesioni kryon shqetsim. Nga njerë nuk arrin të kuptojnë. Njerëzit, neje, të gjithë, nuk du të ashtë shmongë vetër në prej. Edhe është kogja e vështira. është kogja e vështirë, sepse obsesionit lidhen me pasione, me ndjenja shumë fuqeshme, të thella. Mirë për ka njëherë, mund kalojnë edhe në sëmundje. Pse dashuria mund kontrolohet, me ndonin? Jo, dashuria... Gjithëse, si do të bëti obsesion? Ej, edhe kjo të jemë shumë rëndë, po më duke, për më gjithë. Dashuria fillan... Do të fillojnë mirë pa kontroluar, por nuk do të rrshas në 200 km në orë pa frena. Pa frena. E mirë, Dali, Smundje dhe Perëndi, është një loj përmbledhje e asaj që ka thuhet brenda? Libri është i ndarë, romani është i ndarë në dy pjesë, mirë, por nuk do të thëtë që në pjesën e por trajtohen Smundje dhe në pjesën e dy Perëndi. Po, ka të bajnë me këto dy temat madhë, për besimin Perëndi, për humbjen e besimin Perëndi, për dashurin, për xhelozin. Pa ka shumë janë tema dyshe të ndërlidhura në tërë romanin. Zoti e ka shpallur dashurin si ndjenjën më të madhe, dhe në të gjitha besimet, dashuria është hynore. Njerëzit për dashuri bëjmë gjithë shka, dhe Zoti e lejon. Mirë, po ku po je ka që sigur që Zoti e ka shpallë dashurin? Se në Shqip, thuhet ashtu, sepse unë Zoti t'i lutem në Shqip edhe për dashurin. Disa thonë që Zoti është dashuri, por unë nuk e di. Me gjitha të, Hoxha dashuron. Prifti dashuron, por nuk martohet. Martesa është zgjedhje. Dashuria ndaj Perëndis? Dashuria më e madhe thuhet që është dashuria ndaj Perëndis. Dashuria ka një spektër të gjerë, do të fillon prej dashurisë ndaj vetes, sepse bota fillon nga këto e tutje. Nuk mund t'i duash tjerët pa e dashur veten, natyrisht. Këto janë gjetë të universit, nuk thot besimisht. Nuk duhet të duhen të tjerët duke mos e dashur veten. Kjo është problemi që mund të shndrej. Jo, ideja është që pa dashur veten s'mund duash dikë tjetër, sepse kjo pasaj e pastaj dashuria e tepër ndaj vetvetes është egoizëm, narcisizëm. Janë shumë elemente që i trajtoj në romanë. Zdali, mu pëm duket nga këtë përshkrimit që po jam, një paka shumë, janë tema shumë aktuale, teme një parë forme. Janë temat përjetëshme që i trajtojnë letërsia, po edhe tema aktuale. Edhe në basi që nuk... Se këtë baje edhe me religionin, do të... Basi edhe nuk pi diskutojmë shumë.
sepse kemi mendimet ngurta në bindjet tona për besimin, ta themi, në këtë rast. Pikërisht, është një prej tema është edhe fanatizmi. Është... Edhe në momentin kur ne po hapim diskutime, po vrem, sepse diskutime zakonisht në shnosha, jonë kur njerëzit nuk janë në këmgullës atë shumë në bindjet, jo në bindjet e tyre, por të paktën e respektojnë mendimet e tjetrit. Pa pasur disa bindje, disa ideje nuk mund të mbijetojnë në botë. Do të kemi disa besime dhe bindje, e vërtet, por nuk do nisur nga e fakti sa thënë. Një filozof i madh gjerman, Nietzsche, nuk jam marak i citimeve, po thotë bindja është burg. Bindja është burg, është një farë forme. Po, në momentin kur diskuton me tjetrin, kur diskutoj ta zëm me juve për një çështje të caktuar, duhet të kem aq shumë aq fuqi që përpiqem t'ju kuptoj edhe juve. Jo të mbindjet e mia, mirë, por në kulturat jo aq zhvilluara, ose në zhvillim e sipër, njerëzit burgosin e bindjet e veta, sepse ju duket që në momentin që e merr parasysh bindjen e tjetrit i rrezikohet identiteti i tij. Në fakt nuk rrezikohet identiteti askujt nëse ti e merr parasysh bindjen edhe besimin e tjetrit. Këto personazhe për shembull është jashtëzakonisht kundër bindjes dhe besimit të tjerëve. Dhe kështu kjo shndërrohet në fakt në bindje dhe besim. Mm-hmm. Ai është një dyshimtar i madh, është dyshues deri në atë nivel sa që dyshimi fillon të bëhet fen vetvete. Mm-hmm. E këtë të lashja ti personazh, se zbulova diçka më shumë. Në fakt feja ose religjioni është ideologjia e vetme që i ka mbijetuar, le ta themi, brezave gjenerata. Ose ka të bëjë me besimin, diçka shumë brendshme. Ka shumë të bëjë me besimin dhe në shoqëritë si e jona, realisht janë ndaluar disa gjëra. Kanë qenë të prera disa gjëra. Nuk mund të dashurohesh dot ose kanë qenë raste të rralla kur tolerohej dashuria në mes të dyja feve. Pa marr parasysh pse tolerancën e kemi jashtëzakonisht të theksuar, tolerancën fetare, megjithatë një muslimane nuk mund të martohet dot me një katolik dhe e kundërta për shembull, dhe këtu pastaj kanë lindur problemet. Shumë dashuri janë kput në mes, shumë zemra janë thyer për shkak të asaj që quhet fe. Po. Këtë çështje e trajton? Feja përveç ideologjisë është edhe trashëgimi. Është edhe mënyra jetesës. Do të përveç feve abrahamike që ne i kemi të gjitha do të. Nuk e di pse do të quhet edhe frikë. Frikë. Nuk e di pse do të quhet edhe frikë. Për fen. Po. Një prej elementeve qendrore është. Është edhe gëzimi në fillim, po, është një logjik. Do të frikë edhe vetë kufizim, në fakt. Njëri shpik gjëra pastaj friksohet prej tyre, po të kthehemi te ajo te çështja e martesave që e përmende. Po. Du të zbulej edhe diçka, dhe aty nuk pengohet martesa e çiftit nga jashtë. Po. Nuk pengohet. Do të diçka brenda, do të se ai gënjen që po konvertohet me vërtetë, se nuk konvertohet me vërtetë, konvertohet vetëm për të martuar me. Ajo para prakisht e kush zën këtë që të martuohet, do të është ndërtimi në familje edhe me bazament i ufër të shëndosh, shëndetshëm. Këtu që krijohen edhe familje. Po besoj, kjo është imagjinat, po besoj, ja, nuk ka diçka që kem bën ndonjë delivje me. Kjo është romani është fiksion. Fiksion. Mirë, po fiksionet shpesh shkendijat i gjejnë në jetën e përditshme. Ku ka gjetur muza? Edhe ku ka qenë muza? Muza është puna. Mirë, po gjithatë punë të jashtëzakonshme duhet një imagjinat shumë e tekstuar. Kjo është romani im i katërt, do të thotë libri i tet, nuk mbështetem vetëm në frymëzimin. Çfarë është që un jam vëzhgues dhe pjesëmarrës i thellë në jetë, jo vetëm vëzhgues, po jam edhe pjesëmarrës. Sa bukur, po. Do të përpiqem të mësoj shumë, jam kurreshtar. Jo për njeriu në humbur. Përpiqem tani jam mirë psikologjinë e njeriu. Është për njeriu dhe vetminë e tij. Pikpamjet e teatrit, sepse autori i mirë, autori duhet të zhvendoset edhe në po, përpiqet zhvendon vendit e të mishë, nuk mund të shkruaj, ndryshe do të shkruaj vetëm për veten, do të bëj tekste narcistike, një tekste egoiste dhe egomane. Kjo. Interesante. A shkruan, zotë Aliu, atë që e ndjeni, e tha, e pregën paka shumë, apo qëfar kërkohet? Unë e thash që kë, kur e postova në Facebook, do të ka qëndruar 5 vite i mbyllë në zemrë dhe në mendjen tim, edhe në dërshkrim. Nuk shkruhet vetëm me mendje, shkruhet edhe me zemër. Nuk shkruhet vetëm me zemër, sepse pastaj sentimentalizmi dhe emocionaliteti e mbyt. Po nuk shkruhet vetëm edhe me mendje, sepse thatësia do të teknikaliteti e mbyt. Duhet jenë të kombinuara këtu. Dhe unë do të marrë shumë seriozisht letërsinë. Atë është tempull për mua. Unë jam besimtar i letërsisë. Kështu që kur shkruaj, shkruaj shumë seriozisht. Edhe shkruaj ngadalë. I le të pushojnë ndërshkrimet, nuk i botoj më një herë. Thashmë i ka marrë 5 vjet. Të jetës
Pas ka flejt bol. Heshtje, rikthim për punim derisa ka dal. Dhe gjitha jo hallakom. Kjo po besoj është e mirë asaj. Para se dal, ajo mbetet për mua. Kjo nuk mund shkruash diçka në një afat saktuar, është e pamundur. Thjesht, kjo është e bukur asaj. Ky i let flej, i kthehet mbase nga një herë edhe shkrime vetveta, i përmirëson aty diku ku mund të ketë ose të shton diçka. Përfundimet e qasit janë absolutisht shumë të bukura dhe duhet të dëgjohet. Për poetet, po. Ju jeni eseist. Unë jam prozator, po unë besoj që gjësesht jam poet aty, dhe pëse nuk nkarkoj me figurat që të tjepër. Me që poetet... Por ju jeni poete, unë e di kam lezu poezi nga jot, përgëzaj për poezi. Falemderit shumë. Edhe të arzvohu një keni botu di shka e di. Falemderit shumë. Nuk është krejt frymëzim, është edhe dije, se poezi janë është arti me i lartë. Faleminderit. Është edhe dije, nuk është vetëm frymëzim, dohet nuk shkruhet poezia pa dije. Dhe unë besoj që e keni dijen që shkruani poezi. Faleminderit shumë. Por mos insistoni vetëm në frymëzim, se frymëzimi është frymëzim mund të vi, nuk nëse nuk arrin ta shënosh atë ide ikën ajo. Ik, prandaj thash duhet të. Po është edhe dije, dohet besoj që autorët duhet të njohin gjërat. Autorët janë njerëz të dishëm, jo vetëm autorët e sotëm, po edhe autorët e mëhershëm. E me që poetët, si që thuhet, bëjnë dashurinë ndryshe me jetën. Për gëzimin, çfarë është dashuria? Është një sëmundje, është perëndia vetë, është besimi, është njeriu, është jeta? Shumë mirë, thaj, dashuria është njeriu. Unë ende besoj në njeriu, ende besoj, në këtë kohën e sotme, në këtë hallakom, përgjithshme, kërkohën e spektaklit pambarem të rrjeteve sociale, dhe të personazheve mediokre ose krejt të padishëm që defilojnë për ditë. Unë me gjithatë besoj ende në njerin dhe në fuqinë e tij për ta dashur tjetrin, sepse diku një poet thotë, nuk thotë tjetrit o ti, po thotë o unë. O unë, sepse aja kupton botën. Se tjetri është një unë. Sigurisht. Se kur të arrim ta kuptojmë këtë, do të ketë më shumë dashurinë botë dhe do të ketë më shumë paqe. Thash, unë ende besoj. Shpresë, nuk përmendi fjallën shpresë, sepse për greket antik shpresa ka qenë e keqja më e madhe. Kër është hopë kutia Pandores, ajo ka mbetë aty në brenda, dhe të një prejt ligave, se hopë kutia Pandores, krejt ligat kanë dalë për ta munduar njeri, ajo ka mbetë brenda, sepse të shpresësh dhe të presësh, nuk është mirë të presësh, është mirë të veprojmë. S'kemi ko për të prit, jemi pak në këtë autostradën e qëtërje. Sidomos ne shqiptarët kemi të shirë të presim, kujtojmë që gjerat kryhen vetë, nuk kryhen gjerat vetë, duhet të veprojmë. Po duhet të veprojmë me mendje dhe duhet të veprojmë me zemër. Pa i kombinu këtë dyja nuk mund të arrinë të bëjmë asgjë të mirë në jetë. Një prej të mira më është edhe arti. Shumë bukur. Edhe një super të shkurtër pyetje dhe përgjigje gjithashtu kërkoj, sepse jemi në fund të bisedës. Çfarë kërkohet sot? Ato frazat e shkurta në internet që ne i marrim edhe u bëm poet, apo e u bëm shkrimtar, apo librat të tiju, kam shkruar ose kam thënë dikun ato frazat e shkurtra janë shprehje eklatante e ignorancës e padijes. Më rëmen morë njerës pjesë e përmenda Nietzsche, nëse Schopenhauer, nëse Hegelin, nëse shkrimtarët mëdhej. Një pjesë shkëputër nga kontekst e vendosin aty edhe marrin 500 like, 200 komente dhe mendojnë që është bërë nami edhe për shprehin dije. Jo, nuk është e mundshme ti të marrësh një pjesë nga Nietzsche, pa lexuar Nietzschen, bile një 5-6 libra të Nietzsche, ose Schopenhauerit, ose Markezit, ose Kadares, ose Gzimaliut. Jo vetë. Nuk mundesh ashtu. Për mu kjo nuk është as dije, nuk është as superficiale, për mu është vulgaritet. Vulgaritet që rrjetet sociale janë duke ushqyer. Pehan pazari? Po, pazari, sigurisht keni qeni pazarin e bilmetrave këtu në Prishtinë. Keni e po shfarë kundërmime rëndësht. Do të nëse, po të kishtë një mekanizm, që... Kontaminim total. Do të kyqen Facebook, do të ashtë në rëndë në kundërmim arru, ma sigurisht asë një nuk do të futëshim në Facebook. Po, unë ju bëjtire atyre që dëgjojnë që të përdorin frena kur të futën vjetë e sociale. Gëzim, ishte knatësi. Ishte knatësi dhe suksese për librin. Faleminderit. Jeni të kuar në promovim. Faleminderit. Edhe personalisht edhe si media. Faleminderit. E vlerësojmë shumë.